projekcionin që t'ja shpjegojmë njerëzve është që Open Data ka llogaritur në bazë të votave të 14 majit për partitë, sikur përsëriten po këto vota në 2025-ën. Për shkak të sistemit zgjedhor që ne kemi, megjithëse ka marrë 200 mijë vota më pak, Partia Socialiste do të marrë 10 vende më shumë se sa në 2021. Sepse opozita në këtë zgjedhje 14 majit ka marrë më pak një masë edhe më të madhe se sa socialistë. Opozita ka marrë më pak, po ka marrë dhe Partia Socialiste më pak, dhe do duhet të ishte të paktën aty aty. Fakti që nga 74 deputet, PS-ja me këto vota shkon 84 deputet, për mua është e frikshme dhe ka të bëjë pikërisht me sistemin zgjedhor që unë kam thënë edhe herë të tjera në këtë studio, që është sistemi më i keq i mundshëm.